Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Keni probleme me erën e keqët të gojës dhe të trupit, bestojni ose jo, fajn e kanë domatet? Aroma e shqetullave është një fenomen i zakonshëm, deodorantët e ndryshëm nuk e përmirësojnë gjëndjenë thjeshtë e mbulojnë atë dhe jo për një kohë të gjatë. Shkencëtarët kanë arritur në përfundim se aroma e shqetullave është kretësisht një qështje genetike. Kjo është një qështje adënës, pas të gjenet përcaktojnë sasine djersës që do të prodohet nga gjëndrat. Por nuk bëtë fjal vetëm për adënën, por edhe për bakteret e pranishme në lëkurë. Kontakti i djersës me këto baktere kryon erë të fort dhe shpesht të neveriqme. Në ne gjitha të pak komë par, një kimist i specializuar në përbërit kimike dhe aromat, Pas një kërkimi zbuloj se për aromën e sqetullës si pas kimikatit është përgjeqës edhe dëmatja. Shkencetari zbuloj se në kërcelin e saj ka një sasi të vogël të një vaj, i cili vepro në një mënyrë kumulative kur ham domate. Ky vaj përmban terpene, një grup substancash që u japin frutave dhe perimeve aromën dhe shijen e tyre karakteristike. Terpenet shoqërohen me erën e keqe të gojës për shkak të mënyrës se si ato shpërbëhen nga enzimat. Në procesin e dekompozimit prodhohen kimikate që reagojnë me likopen antioksidues të domates. Më pas prodhohen kimikate të tjera, të cilat ndikojnë në aromën e djersës. Studimet e publikuara theksojnë se edhe 100g domate janë në gjendje të neutralizojnë deodorantin apo kolonjen që kemi vëm. Si për fundim mund të themi, edhe se nëse diku shka probleme me erën e keqet të gojës të kufizoj domatet. Zbuloni se qëpar të regon e raj djerësës për shëndetin tuaj. Kur trupi lëshon një arom që të tjerve mund të ju duket si e pakonçme, ajo njëhet si aroma e trupit. Djersa thue se shkaku kryesor i aromës. Me gjitha të, kjo nuk është mjaftë e sakt, pasi është virtualisht pa erë për njërzit. Edhe shumëzimi i shpejti baktereve në prani të djersës dhe ndarja e tyre, në atësidhe që shkakton përfundimisht erën e pakënçme, më rëndëstishmja aroma e trupit duhet të konsiderohet si një arsye për të shqetësuar, sepse thot shumë për problemet e mundshme, shëndetësore, si diabeti, problemet e mëlqis, ose djeta e gabuar. Në këtë artikull janë bledhur disa fakte në lidhje me erën e trupit dhe se qfar të regojnë ato në lidhje me shëndetin tuaj nëse trupi juaj ka erë fekale mund të shkaktohen nga blokimi i zorëve. Kjo është një gjëndje mjafë që të thue që ndodhë kur ka një blokim në zorën e trash ose të holë. Një blokimi t'il në traktin e zorëve zakonisht shkakton frimë marje që mba në erë të keqe dhe gjithë që ha vetëm do të përkisoj erën e keqe të gojës. Për më tepër, problemet me tretjen e ushqimit mund të shkaktojnë një herë të keqet të djersës. Në djersa nga shqetulat preken më shumë, me gjithë se pjesë të ndryshme të trupit gjithashtu, mund të prodhojnë djersë me erë fekale. Nëse ke një erë të hidhur, atëherë mund të duhet të vizitoni një mjek, sepse kjo të regon për probleme me mëlqinë. Një mëlqie e plogës prodhon një larmi kimikatesh që kanë erë të veçant dhe kjo pat tjetër që do të ndikoj në erën e keqë të trupi tuaj. Një mëlqi e dëmtuar karakterizohet gjithashtu nga simptoma si problemet e tretjes dhe të përzirat nëse trupi juaj vjen era peshk. Ju jo mund të keni një qëregullim të quajtur sindroma e erës të peshkut, a ju manifestohet në një erë jo të mirë të trupit, dhe aroma e peshko të këkalpur, të këdjersa dhe frimëmarja e njërzve me këtë që për shkak të sekretimit të të pruar të trime tila minuris. Fatkesisht, kjo është genetike dhe simptomat ndihen që nga lindja. Shka që të tjera të erës të peshkut mund të ndodhin si rezultat i një të pritë se proteinash në djetë ose nga prania e baktereve specifike. Kjo është arsueja pse trajtimi këti sindromi, përveç antibiotikëve dhe locioneve specifike të acidit, përfshin disa kërkesa dietike. Nëse keni erë të ëmbël, kjo mund të jetë një shenjë diabetit. Trupi juaj mund të ketë një erë të ëmbël ose me shie frutash për shkak të niveleve të larta të ketoneve në qarkullimin e gjakut. Nëse urina juaj ka këtë erë specifike, mund të jetë gjithashtu një simptom e së mundje së urinës. Êshtë një qregullim metabolik i cili shkakton një paftësi për trupin për të shpërbër aminoacidet valin, leucin dhe izoleucin. Nëse keni erë vezë të kalbur, mund të hanë një shumë mish. Mishi është një produkt që është i rëndë për sistemin e tretjes. Prandaj ndaj njërësi që hanë shumë mishë në ditë, mund të ke njërë të neveriq sulfurike si vezet e kalbura. Kjo erë specifike shkaktohet nga përmbajtja e lartë e aminoacideve të cilat përmbajnë sëqufur me mishë veçanërisht mishë i kuqë. Nuk ka dëmë në këto aminoacide, por ato duhet të tretën mirë, gjë që nuk është aqe zakonshme. Nëse keni erë djërse dhe djërstit e një shumë, ju duhet të testoni për hiperhidros që është në thelpë djërstitje e hapur. Me gjithësë së mundjet neurologike endokrine infektive dhe së mundjet të tjera sistematike, ndo njëherë mund të shkaktojnë hiperhidros gjithashtu. Shumica e rasteve ndodhin të kënyërzit të cilët janë të shëndetshëm. Nxehtësia dhe emocionet mund të jenë shkaktar të hiperhidrozës, por shumë njerëz që vuajn nga ky çrregullim ndjerrsin kryesisht në orët e tyre të zgjimit, madje edhe në temperatura normale dhe pa ndonjë stres. Si të largoni erën e keqe të trupit? Nuk ka asgjë më të turpshme se sa era e keqe e trupit. Pini sa më shumë ujë, përderisa trupi juaj është i mbushur me toksinë Konsumi i si sasisë të ujtë për gjatë gjithë ditës, dimon që t'i shpëllani ato nga organizmi. Soda e bukës Soda e bukës ka shumë funksione përfshirë këtu edhe ullin e erës së keqet të trupit. Duke që nësë është të mbushur me pëhash, soda e bukës mund t'a ulla ciditetin të, të bakteret që shkaktojnë erë dhe kështu djërësitin i më pakë. Një mënyrë e përdorimit të sodës së bukës për këtë qëllim është që ta përzjeni atë me lëngë të limonit, të cilin më pas e aplikoni në në gjatë natës. Hani më shumë fruta. Frutat përveç që janë të pasura me vitaminë C, ato përmbajnë sasi të larta dhe të aciditetit. Konsumimi i tyre i shpesh do të ndryshoj pH-in e trupit tuaj. Uthulla u e bardos dhe ajo e mollës e ndryshon nivelin e pehashit në lëkurën të uaj duke e bëra të më të vështirë në gjitin e baktereve që mbaj nërë. Thjesht për zdini, një luk uthull me dy luk uj dhe së përkate një ja atë në në Mos arro larja e shpesht e trupit, veshja robave nga pambuku, që e lejon lëkurën të marë frymë, mbajtja e trupi sa më pak të dirësitur, dhe përdorimi deodorantëve të përshtatshëm, po ashtu ndihmojnë për të maskuar erën e keqe të trupit. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko, subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit!